Gjdo gjanë që e keni pa FSK-në të përgadit të trajnim dheri tani, është në kurnizat e përgaditjeve profesionale cilat ju anafru pjestarëve të FSK-s. Ato janë të sferave të ndryshme, por diskrecionin e ndarës e informacionëve të sakta për misionin konkret e ka Ministria Forcës Sigurisë, por me gjithat nuk besoj që do tjetë në një sekret e malë kur do që të deklarohet haptazi, institucionet edhe autoritetet cilat duhet të dinë për misionin e sigurisë është shumë e vërtetë dhe qytetarët duhet të njëftohen saksisht, po autoritetet në bikëqyrës e civile janë të njëftohra holësisht për misionet në cilën duhet të shkoj, në cilat do të angazhohet të sekaja, po është më rëndësi për shambull nga njëherë e di që është shumë erësyshme e nevojshme, ose kërkuhet shumë që dihet për misionin edhe numrin e forcave. Ne kemi bo përpjekjet të kahmëtshme që në një mënyrë apo tjetër, edhe kur ishim në trupat e mbrojtës të Kosovës, me gjithse na është dhanë mundësia që të shërbim në disa misione në region, për shambull misione kriza, për shambull në Shqipëri, në Gordec, po kërkim shpëtim, po dhe në dëminim. Edhe normalisht numri është rëndësishëm, po vetëm edhe nëse dërguat vetëm një oficer i Kosovës e përfatëson Kosovën, dim që tani është një numër maj madhë, përseri kjo është në ndeskricionin e forcës sigurisë për numrin edhe misionin, por misionit tani dhjet që është mision që në kontribën paqës, stabilitetit dhe asaj që farë ka kërku Kosova që tjetë pjesë e këtyre misionëve pra kontribuese qysh vite me parë, mirë po tani me konfirmimin e misionit të forcës sigurisë Kosovës i ushtri Kosovës, kjo është një arritur të jetë e madha që nuk i kontribën vetë misionit aktual, por edhe është një garanci se Kosova e ka një mundësit e integrimit drejt NATO-s me të letë, kur është e qertifikuar dhe e pranuar nga forcët amerikane për Shërbimet Bashkë.